Pa ka disa gjëra që bën mirë një grua ti mbaj për vete, pse duhet i di burri fundja? Jo, në realisht nuk i tregoj ca gjëra Adit, thjesht mos prish atë muzën artistike në fakt, që është e vërteta. Ah, ti mendon këtë muzë artistike, vetëm ka, që? Mendoj për popullin. Se do mbesi kënga në mes uaj edhe nuk do e përfundoj. Do na ngjesin në gryk, tha. Por në fakt kur marrën e konsolidohet, ka disa gjëra që mirë është të mbesin vetëm të partnerit reciprok, pra të gruas apo të bashortit. Apo mi shëhua në gjithë drejtim, të gjitha gjërat në ndaje? Në fakt, unë jam e variantit të Claudius, si gjithmonë kam qifti ndaj gjërat, sepse në një ndarje gjëra, është për më tepër me njëri që ke vite jetë, pa diskutim edhe aty ku gabon, ke mundësi riparimi. Por është edhe kjo pjesa tjetër që me kalimin e viteve ne rritemi bashkë me, si thua, me njëri tjetrin, po flasim rasti konkret, meqense po themi burri dhe gruaja, dhe shikojmë që në të përditshmen tonë jeta na ndryshon disi. Kështu që duhet nganjëherë që të jemi disi më të tërhequr dhe jo të gjitha gjërat për shumë arsye, por mendoj dhe ato shëndetësoret, të mos thuhen të paktën në mënyrë të drejtë për drejtë, sepse është shumë e vërtetë që gratë mund thuhet që burrat janë të fortë, por mendoj që gratë janë më të forta në përballimin e gjërave. Burrat janë disi më të, si thua, më delikat në përballimin e gjërave të forta. Tek shëndetin e bëmi burrit të ftohtë me një temperaturë, na shkoi 37°C. Dhe unë mendoj prandaj dhe lindja i ka kaluar grave pikërisht se janë të forta. Nuk e di si do të kishin bërë burrat nëse do të kishin pas dhimbje siç kanë gratë, sepse me një gripe me një gjë shikohet që burrat nuk u bajnë shumë. Na doli boja, tha. Gerta, ka disa gjëra që duhet i mbajnë për vete në raport në qit flas, pastaj shkojmë tek to sekretet tona profesionale. Po, është një shprehje në fakt që burrit nga mesi e poshtë tregoj, nga mesi e lartë si tregon. Po, gjyshetona kështu. Okej, okay, mbyllim emisionin, besoj e tham atë që duhet ta thonë, Gerta Gixhari, theksoheni. Kështu ndahet raporti gjërave, ha? Aljona, është vërtetësuar kjo. Kjo shprehje. Unë jam mishë e thua. Nuk jam shumë me raportit të tillë. Unë jam për çdo gjë. Për çdo gjë që duhet ndar? Po. Çfarë gjërash mban ti për veten? Në fakt kalojmë për te raportit personal apo atë familjar. Shumë njerëz sonë nuk e them të projektin se nuk më realizohet. Nuk e them të lajmi se ma tha Gerta u betova për mamin, vdek ajo, vdek kjo. Disa gjëra mbajnë për vete, bën mirë ti mbajnë për vete? Nëse do më kishe pyetur... E nisi vetëm nga Algjona me Algjona, po, për shumë. Nëse do më kishe pyetur para 2 vjetësh, tregoja çdo gjë. Nuk di një gazetë e hapur, por kuptova që nuk e di asyri, au bëra pak unë supersticioze, por në fakt, kur i mbaja gjërat pak për vetëm, duke si kur me ecnin më mirë. Në projekte, në marrëdhënie, në shoqëri, sa që kam filluar dhe vë regula, me shoqet e mija të ngushta, nuk kam më foto në Instagram, nuk të regoj më për projektin, pa u bërë akoma, ose më ka ndodhur mua, ose është me rritje kjo punë, se është ta e vogël, nuk i mendoja pak. Po e nisim të lukura tani... personale, bregat që ke, të qarat që ke, hallet që ke, thë në zhagon populore, mendon që është mirë ti mbajnë për vete, për vete. Të tjerët gëzohen apo mërziten me ne, kur ne jemi keq? Unë kam qënë varianti që të regoja çdo gjë dhe e thoja hapur edhe mërzitjen time të momentit. Kam vërej që disa gëzohen, disa nuk të kuptojnë, sa do që ti përpiqesh, disa ta marrin për keq, disa e marrin si janë kes, dhe më thënë, kishte forma të ndryshme, se si unë kuptoja që e merrnin. Dhe vendosa, më mirë me një rreth të ngushtë, madi ka arritur pika që edhe me rrethin e ngushtë nuk e shpërndaj më, sepse kam frikë mos i rëndoj. Ka humbur besimin ka situar... në raportet njerëzore, ti ke frikë se Gerta apo e mori vesh dije ke qenë pa gjumë anktioze në një gjendje të vështirë psikologjike, Gerta do mbushi Tiranën, ka humbur besimin jo, me nuk është se të flisim para pandemisë, gjërat thueshin dhe tjetri edhe ti mbante. Tani njerëzit janë të lutem mos më ngarko, se nuk dua të ngarkohem edhe vet. Dhe ndaj ka filluar kjo që nuk dua ta ngarkoj këtë shoqë, nuk dua të ngarkoj mamin, nuk dua ngarkoj vllajin se ka ja jetën e vetë, edhe më duket është bërë pak më individuale gjithë marrëdhënia, më Gerta gëzojnë të tjerët kur ne themi që jemi keq, e ke ndier ti që mi kesh arretua edhe pse kanë qartë bashkë me ty, në të vërtetë ato kanë festuar që Gerta Gixhari ka një problem me Ermal Peçin, po marr në rastin personal. Unë personalisht, mua personalisht nuk më kupton kur nëse unë kam një problem ose jo. Më thënë, ky është parimi, është parimi i personali imi, se si unë duhet të shfaqem tek të tjerët, jo vetëm tek kolegët, por edhe tek familjarët e mi. Pra, nuk jam natyra që unë përhap panik, sepse në probleme kemi të gjithë, jeta është bërë akoma dhe më e vështirë, por në momentin që ty një person i afrua problemin tëndë, ai nuk të zgjidh gjë, pse duhet atë rëgosh? Do të thonë, në qoftë se ti kërkon thjesht për të zbrazur shpirtin tënd, atë mlefin, atë problemin që ti ke, ta shpërndash.
thjesht e ngarkon tjetrin. Tani është karakter e Gertës, ke që gjithmonë e fort, apo ke mësuar nga të ndarit e gjërave që të kanë shkuar bumerang, të tjerë të kanë përdorur, të tjerë të kanë lënduar më shumë? Ja, më një ke kaq vite që më një ke dëgjuar ndonjëherë për mua për një problem? Jo, me të drejtën, jo. Me të drejtën, jo, shejtan është, jo. Nuk kam dëgjuar asgjë. Po pra kjo është, domethënë që unë nuk më pëlqen fare të jem njeriu që unë ankohem njëherë mbi të gjitha. Domethënë edhe nëse kam një problem, dua të gjej forcën tek vetja për ta përballuar atë problem. Dhe nuk më pëlqen fare që të jem ai personi që unë duhet të ankohem, të shfaq pa kënaqësinë, të filloj të shaj njërin tjetër, sepse problemi nuk është vetëm i yti. Domethënë, nëse krijohet një problem, një çështje, diskutohet, patjetër këtu përfshihen edhe persona të tjerë, sepse ti nuk të erdhi nga qielli ai problemi dhe je vetëm ti. Domethënë, edhe nga familja, edhe nga kolegët, edhe nga gjithçka që ty të rrethon nga shoqëria. Mendoj që është një bombë sahat kur ti tregon problemet në çift, qoftë te mikesha jote më e ngushtë. Për mua problemet në çift janë thell, brenda meje dhe nuk diskutohen fare. Sepse unë kam një aftësi bashkë me partnerin që ti zgjidhim gjërat shumë mirë me njëri tjetrin pa e diskutuar fare as me familjarët. Do me thënë, sepse në qofë se unë diskutoj një çështje me familjarët e mi, ngrihet një problem. Do me unë problemi e kam zmadhuar, nuk e kam zvogluar. Dhe të fillojnë telefonatat, si e zgjidhe, ndërkohë që unë atë moment mund ta kem harruar atë problem. Ka ardhur dita e nesërme, e kam diskutuar problemin dhe vjen se ti nuk do jetosh 24 orë me problemin. Ti diskuton për aq kohë sa je duke e folur atë. Në momentin rikthehet kur të pyesin. Po, kur të pyesin në telefon, ti në atë moment je në një mood komplet tjetër, je një gjendje tjetër dhe kur dikush të merr telefon dhe ta kujton, pra ti rikthehesh sërish tek ai problem. Dhe ti kur të thon se s'na thas një gjë o Gerta, se ka njerëz ule në kafe, na thonë një gjë, na thonë një gjë, ti si thua si gjë. Nuk i them. Të merr çeke. Ti se ke fare për kafe. Unë nuk jam shikon fiks atë. Ti se ke fare për kafe. Unë nuk jam personi kafeve. Domethënë me mua biseda mund të jetë shumë e këndshme, por në aspekt shumë tjetër. Të gjërë, s'ka lidhje fare me ndjesi personale. Ti për veten, unë për veten time, por në aspektet shumë sipërfaqësore, por të bukura, dhe jo në aspektin problematik të gjërave. Tani, me që syti ke të latarshëm, se shikon syti e Gertës dhe umbet, po. Si ndihesh ti, oke, karakteri jytë, po kur ke nga anati të Klaudion që nuk të tregon, ti ndihesh që ke umbur besimin e Klaudios, se unë kuptova që Gerta ka vënë barjera, po kur jetë me Klaudion dhe Klaudia se tregon gjë, ndihesh që raporti e shtohur, thua pse Klaudios po më tregon asgjë, ka disa momente që kjo shton pikpyetje në raportet edhe miqësore, kur Klaudia nuk të rrëfehet. Shiko, kjo është mua Gerta këto hallet që ka. Ka diçka. Normalisht kjo është një thikë me dy presa, nuk diskutohet. Por unë nëse dua të mësoj diçka nga shoqja ime, nga kolegja ime, e pyes në mënyrë shumë të drejtë për drejtë. Dhe nuk kam nevojë fare që unë të tregoj diçka nga vetja që ajo që është kjo metoda. Që të marrë këtë besimin që Gerta apo më ndan gjërat personale, jo? Meqense Gerta apo më tregon mua dhe unë tash për hir të marrëdhënies që kam, duhet patjetër t'ia tregoj. Jo, unë e pyes në mënyrë të drejtë për drejtë. Ke dëshirë ta diskutojmë këtë gjë, nëse kjo çështje e problemi yti të ndihmon një mendimi imi, akoma më mirë. Po, ama të vre ty kur ti merr vesh që Klaudia ja ka ndarë Ermalit. Un ha e pi me Klaudion, si ja ka thënë Ermali dhe mua? Po nuk e dam as pak se është po e njëjta, është po e njëjta praktik që bën vetë. Jo. Un jo dua të mbaroj, jo të mbaroj, të mbaroj. Se po e përfshim me njëra tjetrën, po ama jetojmë në një vend ku gjërat janë shumë të lidhura ngushtë. Po e njëjti variant që nuk para, do të thënë nuk më di njerë nëse kam një hall apo jo. Madje shpesh herë më thon shoqëria, kemi si diell, thash që të mos prish biografinë e diellit gjithmonë, si vetëm mundohem që të mbaj këtë ekuilibrin e mirë dhe njëkohësisht edhe këtë atmosferën që kur ulesh në një tavolinë të mos krijosh, të mos lëshosh problematikat e tua. Mua më pëlqen shumë që energjia të jetë pozitive në çdo moment, edhe nëse ti nuk e mirë vet, nuk e pse ta shpërndash. E kam pasur gjithmonë. Po është shumë njerëzore që unë ti them Klaudios, Gertës dhe Argjonës që dje e kam ndejt pa gjumë se uzura me Matildën. Do të thotë nuk është njerëzore unë të shfryem te ju, por kam shumë qejf të ndaj vetëm pjesët e bukura të Klaudios se realisht më beso Klaudion. Dhe kur vjen një person që nuk le që njëherë kur nuk e pyes dikë nëse ke një problem apo jo, po di të them që jam mjeshtre e të krijuarit të një situate ose të një atmosfere që vin shoqet hapen vet, tregojnë vet dhe mundohem të jem jo vetëm dëgjuese mirë, por dhe një
si tu ashtë një këshilluese mirë. Nuk merakosesh ti që Gerta Gixharia pas ka thënë asaj Algjonës e si nuk udhëzoi gjysë fjale. Sepse nuk e bëj vetë, dhe kur nuk e bëj vetë këtë tregimin tek dikush tjetër, atëherë nuk pres në këmbim të ma thonë. Por di të them që edhe në këtë shoqëri, dhe pse nuk tregoj, vetëm se kam të natyrën që krijoj komoditet, më hapen shumë shoqet. Edhe nuk kam nevojë që të them pse Ermali nuk ma tha. Por ruhet Claudia dhe Gerta se s'duan të dalin nami në Tiranë që janë goca që flasin shumë apo është e gjitha jo? Jo, apo është e gjitha që është e karakteri, Algjë? Unë mendoj që të dyja zonjat, mund të them? Po. është që është e karakteri. Mund të dyja zonjushat, mund të regulosh e në kohë, të dyja zonjushat? Po, e kisha... E këtoj. Mendoj që është që është e karakteri, ndërsa me mua nuk ka qënë që është e karakteri. Unë kam qënë një person që unë thë e shdo gjë hapur. Por e kisha dhe kompesimin, që do më thënë 10 minutat e qaja halin, dhe pas 10 minutat filloja me humor, dhe thënë, nga të ndryshove, unë akoma kam halin të ndryshte shoqe ime, ndërko ti fillove, sepse nuk doja ta mbaja në atë gjëndje. Por, erdi me moshë, si që të thashë, që në këto dy vite, çdo gjë tek unë kam ndryshuar. E ke thënë të moshën 100 herë tani, si kur ne ishim tek 75 vjetor ju. Nuk e thashë për këtë gjë. Gerta Gixharri, vendosi 75 qirinë të dosta jote, në aqmjënde tani, më vjen keqë. E thashë, ndoshta, kur je pak me ere, nuk i mendon gjërat shumë thellë. Cilat gjërat me do ti se... Me fokusin me ndoj unë atë që të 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 më pak të diskutueshme dhe më sensitive janë çështjet e punës normale, çështja profesionale, dhe në momentin që ti e flet atë, edhe unë kam këtë veti, domethënë, po e fola çështjen e punës, duket sikur më zhbëhet totalisht. E kemi gjithë duket se zhbëhet apo se ti e di shumë që në Tiranë një ditë ende ta merr Erman Peçi dhe ta bën ekran. Ajo diskutohet që nuk diskutohet. Se jemi djegur të gjithë. Mos tani vetëm na ajo se besojmë në besytni. Në këtë Tiranë ka shumë miq armi që ti marrin një ditë në sekond. Në sekond, dhe kjo është edhe kryesorja faktikisht që përpiqemi që gjithmonë gjërat e punës ti mbajmë sa më të fshehta. Ose një mesazh, më fal, ke marr Gerta Gixharri në punë, po që duke se ka jamun vime 2 lek, kemi edhe personet të tjera të shëmtuara në industrit, jemi pak të sinqert, që ja bëjmë gropë në tjetër. Kjo pjesa jonë, sepse pjesa aktrimi, televizioni, do më thënë është më sensitive ndaj këture gjërave se sa një pun tjetër që është administratës apo një pun në këto profesionet bazike. Kje ke dje që të është riskuar një projekt se ke folur shumë pa dashje? Kur them ke folur shumë, e ke ndarë gjë. E kam ndarë, po, kam patur raste, nuk është se s'kam patur. Kam patur 2-3 variante bilet mira që... I ke folur edhe kanikur, vetëm nga e folura. Por, shiko, nuk është problem me folura, vetëm me kolegu. Edhe aty ku e kërkon ti atë projekt, edhe aty të zhbët. Ajo që do me thëmë. Edhe aty kanë ndodhur, do me thëmë që e kanë marrë gati dhe kanë bërë diku tjetër. Në pozita drejtuese është më siklet, Claudia, kur ti pret në zyrë Alkionën, që është varësia jote, por kërkon që biseda të jetë shumë konfidenciale. Ka rrisë të mos jetë kështu, kur jetë në pozita drejtuese? Në fakt, duke qënë se unë kam qënë drejtuese të teatri, dhe duke qënë se diçka më ndryshe të këtë fëmijët. Po, nuk është kjo lufta e të rriturve. Jo, flasë gjithmonë midis artistave e lufta ekziston, nuk ka rëndësi nëse bëhet për fëmija apo për të rritur, sepse gjithmonë aktori e ka me shumë pasion atë që bënë dhe pa diskutim dhe ambicia është e shoqëron. Ajo që në fakt pjesë artistike këtë pjesën e të shpërndarit të gjës e kanë qikësi zakon. Dhe në fakt kjo rrjellja e gjës në fakt nuk është shumë pozitive. Mendoj që kur vjen puna si drejtues dhe thua diçka e thua në emër të ndënjurit brënda për brënda, jo për të bërë planit të dyta apo treta, thjesht për të realizuar një gjë dhe pastaj për të thënë, ndodh që dhe thohet shpesh. Megjithatë, ka pa një moment kur po thohet diçka kur dikush të beson. Mendoj që është momenti më i bukur kur dikush të beson diçka, për asgjë në botë nuk duhet ta thuash. Kështu që mendoj që janë disa momente që vërtet nuk duhet i themi disa gjëra. Momenti që dikush të beson një gjë që ka mund të jetë gjë shumë e vogël, por shumë e rëndësishme për individin. Po kur momenti që besimi është i vështirë rikuperimi? Unë mendoj që nuk ka kthim. Pse nuk ka kthim? Sepse në momentin që dikush, arrin të thotë diçka që shumë e rëndësishme për veten e tij, të ka ngritur në piedestal, mendoj unë. Dhe momenti që ti këtë piedestal e rrëzon, nuk ka vend më për të
ndërtuar një pjedestal tjetër. Prandaj them që kur dikush të thotë mos e thuaj këtë gjë, unë kam pas parim timi që kam qenë fëmijë. Kam qenë shumë besnike ndaj gjërave. Po Beethoven ja 10 herë për kalamak, për komshin, burrin, harrojet. Jo, unë përgjithsi nuk para i them gjërat, nuk para edhe nëse më thua diçka. Nuk shkoj ta çoj te Olta, po tek Gerta, më fal. Nuk e çoj, më thon tek një person tjetër, po për më tepër kur dikush më lë porosi që aman kjo s'duhet të merret vesh. Ama ka pasur një moment që ti ka këtu. A ka pasur një moment që ti ke marr vesh një lajm të Gertës, apo ndoshta Gertës ti ke rrëfyer diçka? Okej, besimi është i vepër. Dreqita ai nuk e ke bërë atë gjumin e qetë në darkë, se ndoshta ke menduar që Gerta do të manzieri këtë lajm apo këtë besim. Pa diskutim që po. Pa diskutim që po. Pa diskutim që po, sepse është pikrisht kjo marrëdhënia që ti krijon një lloj sinqeriteti dhe të ndodh që shpesh herë ty të rëshket këmba, kur them rëshket këmba në sensin e miqve që ke përreth, sepse ti nuk shkon ta thuash në rrugë, ti shkon ta thuash tek njerëzit që ti do zemra më fort. E në momentin që njerëzit që ti do zemra më fort, në një bashkëbisedim shumë të afërt, do të thënë që ndoshta ti i ke besuar shumë, të lëshojnë, do të thënë s'ka vend për t'u rikthyer mendojun për një herë të dytë. Gjerta. Jo, do e thoja që kontradita më e madhe në këtë rastin që ai personi ty të tregon një sekret dhe thotë të lutem mos ia thuaj njeriu. A dhe pastaj tregon vetë. Ndodh që ai personi ja ka treguar kushtet e të tjerëve, domethënë dhe të tjerë ua ka dhënë të njëjtën porosi. Jo, jo, s'pa të për këtë rast. Po, ka shumë raste të tilla. Unë mendoj se një person i fortë në karakterin e tij, në qoftë se nxjerr një sekret, nuk ka nevojë të japi 100 porosira aman të keqën. Fix, sepse mbi të gjitha ai duhet të jetë aq i fortë saqë atë sekret ta mbaj vetë, nuk ka nevojë fare ta. Nuk ka nevojë ta shfaqë. Nuk beson tek Gerta tek ky raport miqësor, nëse unë të rrëfej diçka dhe të them aman, më beto për mamin, babin, e gjithë fisin, ka diçka që në fakt besimin e ka tronditur Algjona? Jo, thjesht nuk ndihet ai rehat më të flasi aq lehtë. Ndoshta i kanë dalë gjithë kohës dhe vjen një frikë pastaj që ti do që të sigurohesh. Ama normal se vdisha sa herë që flas më dalin, të lutem mos e bëj vetë ti. Domethënë ka një lloj frike pastaj nga njerëzit që të rrethojnë se ndoshta i ka ndodhur një 2-3 herë dhe fillojnë pastaj. Në një klasifikim të bërë nga disa sociologë amerikan, kryesonte paraja, mos tregoni sa fitoni. Si e keti raportin e fitimeve dhe të ndarjes e informacionit? Duhet t'i mbash për vete sa fiton? Dani disa të rëmanë, dani disa të rëmanë. Sa po ishë gjitha deklaruara, gjitha të pa deklaruara, po. O e rëmanë, dani disa të rëmanë. Dori lista komplet. Qështë në legve, merak për të ndarë apo jo? Jo, sepse të në ndihet, dhe më thënë, është, nuk e tipë se është rreth aq sa dhe i madh, aq edhe i vogël, të paktën e artistëve, sepse unë nuk e di se si funksionojnë në përfushat tjera, por gjithsesi edhe të mësuesve, di, nuk e di se dim bazën se sa është, aty rrotullohet. Mos i ndaj betejat me të kaluarën. Betejat personale me të kaluarën mos i ndaj, si mendon? Varet nga momenti, nuk e di. Varet nga momenti. Unë thash jam pak natyrë që më pëlqen të tregoj, tashmë jo më, por të tregoj moment, të tregoj ja. E shkuar. Mendoj që kjo faza e shkuar ka të bëjë kur je studente. Pra kur je studente dhe krijon një shoqëri të ngushtë, sepse gjithmonë në fazën e shkollës dhe të universitetit, ty të duken sikur ato persona do të shoqërojnë ty tërë jetën, sepse ti fiton një besim aq të madh. Po janë dhe shoqëri pa interesa. Po fiks, është një shoqëri shumë e pastër, shumë e hapur dhe ti se të gjithë kemi bërë që gjatë kësaj periudhe, kur kemi qenë studente dhe unë, kam treguar gjërat e mia. Ndoshta jo shumë thelbësore, sepse e kam patur në natyrën time këtë gjë, jo gjëra shumë të rëndësishme, po kam treguar të paktën gjëra që kam pas treguar në atë periudhë, unë tani nuk i tregoj më. Sepse deri në një pikë fillojnë pastaj, është ajo që tha Albiona që ose tallen, ose qeshin me problemin tënd, nuk e marrin seriozisht, domethënë ndërkohë që kultura mund të jetë shumë i madh, po. Kështu që ka pas një pendesë të Gertës shumë të madhe që e ndau atë gjë me Ermalin në këtë rrugtim tënd jetësor, profesional, në çfarë do lloj prizmi, je penduar që e ke rrëfyer qoftë tek një njeri diçka tënde. Jo, nuk kam pasur nuk kam pasur bomba në jetën time, si thuash, histori bombastike që un patjetër duhet ta ruaj me shumë fanatizëm, do me thëmë, të kem një sekret madhë. Pra unë, si person, nuk është kam dhe një sekret madhë, që pa tjetër do të ndaj atë gjë, do me thëmë. Në qofë se dikush di pak më shumë për mua, është thjesht familja ime, askush tjetër. Mendon që janë meshkujt, apo gocat dhe gratë ato që nëse i beson të qka një sekret e mbajnë më mirë? Meshkujt mendoj se mbajnë më mirë sekret. Mbajnë më mirë? Po. Claudia? Po.
meshkujt janë më të edhe në shoqëri, në shoqëri nuk e di pse, po më duken meshkujt shumë më të mirë, më të drejtë, më komunikues, jo më komunikues, pra edhe nëse ke diçka flitet gjithmonë tani për problematika, sepse këto të shpis, unë jam njësoj si Gerta që këtë pjesën këtej e kam pasur gjithmonë për Claudion edhe nuk e jam përzir fare, po pjesa e punës pa diskutim ke problematika të ndryshme dhe meshkujt janë shumë të mirë në diskutimin e gjërave. Madje të japin edhe ide shumë më konkrete dhe shumë kur them larg pam se ndoshta femra mund të jetë më e kapshme në ide për të kapur më larg, por meshkujt janë më konkret dhe përsa i përket gjërave që ti i thua që normalisht është një gjë që duhet të jetë këtu brenda për brenda nesh, mendoj që meshkujt janë më të mirë. Po nxjerr në pak kjo pastaj diskutimin që ju jeni gati të sumoni më shumë njëra tjetrën se sa pa, jo, lufta midis llojit është akoma më evidente. Unë mendoj që është shumë e fortë, lufta midis llojit është shumë e fortë tek femrat. E mendoj këtë të paktën. Argi luftoni më shumë njëra tjetrën edhe momentin që ti merr vesh sekretet e Gertës. Me thëmë të drejten edhe djemë nuk janë më pak të një. Të drejten djemë nuk janë më pak, mendoj. Pak të në artë. Ndoshta breziri, ndoshta breziri, se flitet gjithmonë që është i breza. Ndoshta më shumë thashe theme se gocat sot? Of, nga një habitën, thëmë si ka mundësi, sepse ti me ndonë që ajo pamja e mashkut, jo, ka ndryshuar. Edhe unë kam një loj... është rëzuar e pamja e mashkut super autoritarë. Është rëzuar. Jeshtë gënyër nga meshku që ka folur më shumë se të duhet në raport edhe me gjërat që ti ke ndarë? Jo për gjërat e mija personalisht, por shoh që ule në për tavolina edhe flasin shumë. Kur një lidhje mbaron dhe ti ndan copëzat e jetës me ishin tënd, apo ai me ty, dhe kur i shtrëmbëron gjërat, apo kur hedh bart mbi raportin tuaj, sa ferë apo sa e shëmtuar duket kjo gjëja? Kur ti ndan gjëra intime të një lidhje të shkuar, por në mënyrën më të shëmtuar të mundshme. Nëse un kam një parim, nëse një mashkull vjen tek un edhe shan ishen e tij, lidhja mendoj që do mbyllej aty. Okay. Është një provë që ne sigurisht që ti do flasësh për të kaluarën, por sa po unë vëre që ai përbuz të kaluarën, që ka një mënyrë arrogante, unë kuptoj që nëse neve të dyve na ndodh e njëjta gjë, ndoshta një ndarje, kuptoj që vazhdimi duhet po ajo mënyrë të folurë. Që kështu për mua ka diçka që nuk shkon. Dikush e hedh bart mbi të shkuarën Gerta? Nuk është ai gentil, nuk është ai kavalier, nuk është ndoshta ai ideali që do të ishte në krahun tënd? Po, prandaj edhe ai çift nuk ka funksionuar sepse ka patur. Prandaj edhe çuhet ish. Sepse ka patur pikërisht to veti që ti përmendë. Kështu që prandaj nuk ka vlen, më mirë që është ndar. Jo, këtyre njerëzve që ndajnë këto gjëra të së shkuarës dhe e mbushin Tiranën plot, të krijojnë bezdisje, i mban lart këta persona. Këta persona gjykohen me negativitet. Pra, personi që ka folur, mashkull apo femër, ai gjykohet. Edhe pse ai mundohet ose ajo të shprehë, domethënë gjithë pakënaqësitë që ka patur në çift, normalisht është pikërisht ai person që gjykohet si një person negativ që flet në atë lloj mënyre, sepse është një person që ka ndar disa vite, jetë, muaj me një person tjetër dhe nuk ka pse ta përdori si në momentin që është ndar, domethënë të përdori sa të ka ardhur në majtë të hundës, duke qenë se jemi në industri bashkë për vitesh, ku në këtë Tiranë dhe Tiranë e Kosovë. Për të ulur suksesin e Gerta Gexharit, aktore, këngëtare, prezantuese, krijohen lajme të pavërteta apo të shëmtuara që të prishin PR-in apo imazhin. Ndoshta edhe detajet të së tyre që i di vetëm dikush dhe i ndan në Tiranë. Të duket ndoshta gjëja më të mëshme në PR-in e një personazhi? Kjo ka lidhje me të mësuarin. Pra gjithmonë fillimet janë ato që ti mrakosesh më shumë edhe të bën përshtypje dhe shqetësohesh, rriten e të pagjum. Por kur mësohesh dhe shikon se si funksionon, gjithë, le themi, Tirana, showbizit Tiranës e gjitha lajmet, nuk ka pse të kthehet më në shqetësim, sepse dihet që përmbajtja nuk ka asnjë gjë, po titujt janë gjithmonë edhe në bombastik. Edhe në përbot. Edhe në përbot. Unë nuk e vuaj fare këtë pjesë. E ke këtë nuhatin që kupton që nëse Ermali artist të rëfen diçka ta bën se të vlerëson apo ta bën se do punën tënde që të mbushësh portalet, që të shpërndash lajmin. Është edhe ana tjetër që disa i shpërndajnë në inkas lajmet për të qenë këtë vorbull lavatriçë thashë themesh? Po, jo, me mua personalisht ndodh në qoftë se ka vërtet nevojë për të folur me mua. Se, jo për këto arsye, për të shpërndar lajmin, sepse unë jam personi gabuar për atë. Se nuk e shpërndaj dot, nuk arrit dot ta shpërndaj, se nuk më intereson, jo për gjë. Me shumë lajmet unë edhe nuk i lexoj fare, nuk më intereson. I bën skip, i bën të rëqe nga këto. Po, nuk, sidomos të personazheve shqiptar, në qoftë se bëhet fjalë për gjëra të tyre personale, showbizin, unë përgjithsisht nuk i lexoj fare më. Duke qenë motra e një aktore shumë të dashur dhe që ka ndashur
të të marri një grimc informacion për të nga ty, edhe këtë nuhatje e ke edhe këtë Erman mos u lodh me mua se s'kam për të na xhepur orën. Po, patjetër, nuk ka ndodhur ndonjëherë deri tani sepse u bëm shumë vite në tre. Po, ma e ke ndjerë që ka ndashur në mënyrë indirekte prej teje. Po, patjetër, patjetër, jo direkt, në mënyrë direkte dhe indirekte. Ka patur përpjekje, por unë gjithmonë nuk është e pamundur, një kompromis brenda është e prerë, jo pamundur. Brenda familjes. Është vendosur ta me rregull familje, nuk thitet. Jo, është prerë. Jo, është shumë mirë, është shumë mirë. Gjithsesi, është shumë e prerë dhe në mënyrë shumë të hapur që të lutem mos më pyet. Të lutem mos më pyet. E ka edhe Claudia një parim, të lutem për këtë, nuk flasim, të lutem për këtë mos guxot më pyesësh, ka disa gjëra që ti ke vendosur kufi. Absolutisht, absolutisht që po. Sepse siç e thash edhe më sipër, janë ulës në një kafe bashk, unë të bëja të pyete. Ka një pyetje që të shqetëson, thua Ermal, të lutem, e te prove. Nuk ka ç'të duhet kjo informacion pa në raport me Claudion. Në atëherë në raport me Claudion, di të gjej një gjuhë që të jem dhe edukuar, në njëkohësisht mos të jap kur përgjigjen. Në raport me tjerët e kam pa diskutim këtë mos më pyet, sepse edhe nëse di shumë gjëra për këdo, nuk po pëlqen që të dalin nga goja ime. Është mirë të thuash mos më pyet Ermal Peçi apo ti indirekt i thua atij personazhit që kanë tavolin të lutem mos e bëj me këtë pyetje? Un dita gjej gjithmonë rrugën, dita gjej gjithmonë gjuhën, por mendoj që kjo pjesa e mos më pyet për dikë tjetër është shumë e rëndësishme, sepse jemi të mësuar gjithmonë që gjasme në padashjen tonë dhe kjo është pjesa që në paktën në botën artistike gjasme në padashjen tonë, më iku. Në këto pjesa un pa fjalën më doli padashje, nuk e kam arritë me kuptu kur, sepse është gjithmonë është me shumë dashje, por e shitur si ti. Kto gjëra nuk kur thon, u se më doli, nuk mund të dalë asgjë nëse nuk do, sepse jemi njerëz që kemi një logjikë të caktuar dhe vetëm nëse do del diçka. Por mendoj që në këtë botën tonë që është kaq e egër dhe kaq e fortë, gjërat pa dashje janë gjithmonë shumë të qëllimshme dhe shumë e dashje. Jo, nuk i ka kushtuar dhe vëmendje dhe rëndësi, pra jo, nuk mendoj, nëse ti nuk mendoj që shfaqur problemin dhe i del pa dashje. Jo, kur thon një pa dashje, më fal, nuk mundesh të dalë, nuk mundet të dalë një gjë pa dashje. Le të dalë një gjë jotje pa dashje. Jo Ermalit. Nxjerr gjërat e tua pa dashje dhe jam okay. Ti nuk e fal dikë që thotë Claudia, për Zotin, më doli pa dashje. Kam falur, kam falur, sepse jam natyrë që fal, por varet edhe nga pa dashje, sepse për fat të mirë dhe unë si Gerda nuk kam pasur gjëra mallore që të mi kenë të tjera që të diskutoj. Janë gjëra që të krijoj një problematik, një problematik që mund mos jetë shumë e vogël, por prapë ti e vendos një ekuilibër të caktuar. Është një justifikim kjo pa dashje që thot Klada me të drejtë Algi që pa dashje po e bëri jeng jo, në fakt për të mbaron punë gjithsecili me pa dashje. Un jam mund të dalë gjërat e tua pa dashje. Është kjo pjesa më e shumtuar. Unë gjatë gjithkohës gjërat e mia pa dashje. Po, jo, më vjen e thash. Jo, jo, betohem në shtëpi, dal për pavarësisht të më do pi shkafe sot, po nuk ke për t'ia thënë. Sa ulem, shiko, se bajta premtimi që i bëra vetes, po të tjerëve jo. Asnjëherë. Më thënë është vetes time, po për veten time dhe i nxjerr, po të tjerëve. Pa nuk e fal Manjole nëse ajo padashje fori pak. Po nuk është padashje. Nuk ka gjë padashje. Nuk mendoj që është padashje halli tjetrit, sekreti tjetrit. Prandaj po të mund nuk dhirtë të tuat padashje. Ja dhirtë vetes. Vetes okay, ja vë një kufi dhe nuk ja mban vetes tënde. Po pse ne për gjërat tona jemi aq hermetik dhe për të gjertës o nëne me dashje padashje jemi gati të mbajmë 3 orë. Po, kemi qef të bëjmë pak thashe teme, të tregojmë gjërë. Mo, gjithë bota i bëjmë thashe teme, gjithë bota i ka këto, nuk litet, puna është që sa dasha ke që si jemi ne në nëndajme të shpëndajme. Janë disa persona që thashe teme t'i thonë shumë bukur, edhe nuk të cënojnë fare. Pra dhe po më kleo dhe pra bajtë që si. Ke tre persona në telefon që i me për qef, më ka shku minja për thashe teme dhe thashe teme, po thashe teme të bukra, do me thënë që ti knaqesh, nuk ke atë ndjenjë negative që s'kam dëm fare, dhe që nuk është në një puç nga mbrapa që ne, po i bëjmë këto thashe teme dhe si t'ja... Ja fuzon tani se da studime për lezet, është tjetër gjë. Po, ato janë thashë themet e bukura. Dhe më e bukura është që dhe personi që është pjesë e thashë themeve, ti dëgjoj vetë me gojë, me vesh të vetë. Dhe atë është më e bukura. Pastaj ti do shkoj kjo gjë. Goca, faleminderit që mbyshit në program. Kënaqësi vërtet. Faleminderit, Algi, faleminderit. Sa vonu Agerta Gixhari, nuk ua themi dot, do ta mbajmë për vete, tha pa dashje nuk e nxjerr dot në ekran. Ne do të shkëputemi me dashje. Kemi pak muzikën dhe rikthehemi pa dashje pas 10 minutash. Faleminderit. Debutim mallëngjues i realizuar mjeshtërisht nuk duhet tumbur. Debutim mjeshtëror eksploron temat e identitetit dhe trashëgimisë në mënyrë bindëse, thuhet në Irish Times. Pastaj kemi i shkëlqyer, kryevepër, Huffington Post. Fjalët më të mira i kanë gjetur për këtë botim që Peggy në lupën e shumë botimeve sjell për lexuesit apo?
Po, e kemi zgjedhur e para, sepse ishte një histori shumë interesante dhe vetë neve na... Themi na ngacmoj edhe na përfshiu më sakt. Dhe e dyta ishte fakti që ky libër është botuar në Francë për herë të parë, ka marrë shumë çmime, autorja është shumë e re, por do të them dhe është një libër që është shumë e re me shumë vlerësime, dhe jo vetëm në Francë ku është botuar, por edhe në botë. Ato kritikat që ti lexove pak më përpara janë nga gazetat nga më të njohurat edhe në Amerikë, edhe në Irish Times, pra në Irland, edhe në Itali ka pasur shumë sukses me çfarë kam ndjekur, dhe menduam që është mirë që ti sjellim lexuesve shqiptar edhe letërsim bashkohore, atë më të freskët që botohet tashmë. Ai libër është botuar për herë të parë në 2016-ën, Eliza ka shkruar dhe dy të tjerë më pas, por vërtet ka pasur dhe mendoj që i flet shumë lexuesve të çfarë do lloj kontinenti. Siç është bashkimi i dy kontinenteve, i Europës edhe i Azis në këtë libër, mes dy personazheve, ose më sakt ndjesia e bashkimit, ose çfarë i bashkon njerëzit dhe çfarë i largon, po ashtu është edhe ndjesia që kemi ne secili prej nesh të përjetimit të një dashurie që mbetet gjatë gjithë kohës një pezull. Duket edhe që nga titulli, që aty nis pastaj edhe nga çmimi që themi heshtërzi dashurisë, edhe kopertina mua më arratis në imagjinat pafund, por arratisja ndodhet tek pikërisht qyteza e Sokços. Tek qyteti ku Katerin takohen apo? Ata takohen dhe në një farë mënyre duket sikur Eliza ka dashur të shkruaj dhe historinë e prindërve të saj, sepse ajo tjetin e ka francez dhe të ëmën e ka koreane. Madje ajo nuk ka qenë në Kore për, do të thonë, kur e ka shkruar këtë libër, nuk ishte qenë ende në Kore dhe nuk e njihte, të themi, ambientin, ta kishte eksploruar vetë, por e kishte nga rrëfimet e SM-s. Dhe duke pasur këtë lloj përvoje familjare me dy persona kaq të afërt, por që janë me botkuptime, themi, shumë të ndryshme, me identitete shumë të ndryshme, atëherë të cilët janë përmbledhur në fakt tek Eliza, ajo e ka dashur ta rrëfej këtë gjendje pezull, këtë gjendje të nderë, këtë tension që krijohet, këtë mos shfaqje dashurie, do ta thosha, por ama që është shumë e fuqishme që i mbërthejnë të dy personazhet, por as njëri prej tyre nuk guxon, domethënë që të marri të bëj atë hapin e parë për ta thyer akullin. Dhe ne për postë të tjerave ne shohim një qytet që në fakt aty është në dimër. Edhe titulli original është Dimër në Sokço, por duke qenë Sokçoja kaq e largët, nga ne menduam që t'japim lexuesit një titull që më të kapshëm, më intrigues për lexuesin shqiptar. Dhe është një qytet që gjatë periudhës së verës ka gjallërinë e vet, por ama nga ana tjetër në periudhën e dimrit është e akullt, është me ngrica, është një i ftohtë kallkan dhe ajo kjo ftohtësi ndoshta duket ngjan edhe sikur të përcillet edhe në marrëdhënien e këtyre dy mbytërimve. Dhe personalisht e kam shijuar shumë librin edhe gjatë redaktimit, sepse ishte edhe përkthimi ishte shumë i mirë, gjë që ndikon, domethënë, edhe në si thua, logjikën e punës edhe procesin. Dhe përveç kësaj gjendje të nderë, ti shikon që sfondi mbetet gjithmonë qoftë edhe lufta ndërmjet Koresë së Veriut dhe Koresë së Jugut, që janë dy, që sot që është në mes, pra ti mund të shikosh Koreën e Veriut, edhe, po mund të shikosh vetëm në përmjet atë pikës së vrojtimit që ata kanë. Pra simbolika e vëndet që si kur duket i bashkon të dyja, po, pra dy vënde që janë një në fakt, por janë në atë ndasime të mërshme të përkohshme me sa duket. Kretë të kundërt me njëri tjetrin, për nga ana e sistemit që kanë. Dhe gjithashtu she edhe dhe mëson për kulturën e tyre, mëson për festat që ata kanë, për ushqime të ndryshme që ata kanë, pra mendoj se është edhe një homazh, edhe një lloj rrugtimi në këtë vend kaq të largët.
vajza rrëfen, rrëfen, tregon të takimin me djalin, duket sikur çdo vajzë do ta lexoj, do ta gjej pak veten aty, do imagjinoj pak veten aty. Jo vetëm vajzat, por edhe djemt. Edhe djemt patjetër, por sepse më duket se sikur vitet e fundit i kemi përjashtuar djemt nga leximi. Dhe kjo nuk po duket e drejtë, nuk ndahen librat për vajza dhe për djemt. Sidomos kur bëhet fjalë për histori dashurie. Nëse djemt nuk do lexonin, nga do t'i mësonin ndjesitë e mira, ndjeshmërinë ndaj ndaj. Tretja jote është korrekte dhe ka shumë të drejtë. Ndaj grave ose ndaj vajzave. Kështu që më shumë tek mungesa e identitetit të tyre real, mos i bën të dy lexuesit të përfshihen, pra si Ermali si Aida që lexojnë përfshihen në këtë histori me dy tërime. Patjetër, besoj që po, sepse nuk besoj që ti i ke të zgjidhura gjithmonë historitë e dashurisë, pra të gjithë djemt i kanë të zgjidhura. Kanë dhe ata një vajzë që e kanë pëlqyer, që nuk kanë pasur guximin t'ia rrëfejnë, t'ia shfaqin këtë dashuri ose këtë ndjenjë, themi, që kanë ndaj tyre. Por shikoj, unë më bëri përshtypje edhe diçka tjetër. Vajza, personazhi femër, nuk ka emër. Dhe kjo e bën edhe shumë më të nështruar figurën e saj, ndaj kësaj figure maskullore, që na jepet me emër dhe me mbiemër, Jan Kerrant. Dhe është një persona, është një autor librash grafik, që bën vizatima pra libra grafik. E bërë pra, është nga Eliza, thua kjo, gjetja e vajzës pa emër dhe djalit me identitet? Besoj që për të dhënë atë faktin që këta janë shumë të ndryshëm nga njëri tjetri. Ajo, vërtet është ka studiuar, në Seul, aty shohim edhe që Seuli mbetet një nga ato qendrat ku pamja e njeriut është kryesorja. Pra njerëzit duhet të bëjnë ndërhyrje estetike, duhet i dashuri i saj që ka aktualisht, pra përpiqet të do të bëhet model dhe duke qenë se do të bëhet model është i gatshëm të ndërhyjë, të bëjë operacione plastike në buzë, në hund, nuk ka rëndësi, për të mjaftojnë që të arrijë qëllimin e vet. Pra shohim edhe faktin që konsumizmi ka arritur deri në këto pika edhe në vende të tjera. Pra çështja e identitetit tënd si njeri që kemi vajzën pa emër, themi, dhe kemi edhe një personazh tjetër që duket si në sfond, por është shumë pikant, sepse ajo jeton atë bujtinën e ku punon vajza, dhe po kalon periudhën e konvaleshencës aty për të rigjeneruar nga operacionet që ka bërë. Ndërkohë thot, ajo është vetëm e fasha, pra ti shikon dy personalitete shumë të ndryshme, edhe brenda atij vendi. Dhe besoj që shumë veta do ta gjejnë veten patjetër në këtë libër. Heshtur azit dashuri, na çon në shumë pikë pyetje. Unë e di që ti nuk e ke fare qef të zbulosh burzën finale, po kemi një happy end, kemi një histori që mbetet në dorën e lexuesit, kemi një histori që finalizohet bukur. Çfarë ndodh në këtë dashuri të heshtur? Heshtur azit. Eliza, nuk i jep një fund, të themi një fund të prerë. Final të prerë, sakt. Të prerë edhe të qartë. Por shohim që vajza kërkon gjithmonë që vëmendjen e tij. Dhe kërkonte edhe, ajo e thot madje shumë bukur në një prej atyre reshtave, thoshte, unë nuk doja atë logjikën e tij të ftohtë, kthjellësinë e tij, por doja që ai të më vizatonte. Pra ajo donte në atë anonimitetin e saj, po bënte skicat libra grafik. Po. Me pak reshta dhe komiks, si që quajmë tashmë rëndom, duke që është futur tashmë nga anglishtja. Dhe në atë anonimitetin e saj, pra që preferon të rinë atë butinën e rënuar, që nuk do të shkoj në Seul, që nuk do të bëj operacione plastike, pavarësirë se ka studiuar, kërkon që ky njeri, pikërisht për shkak të ndjenjës që ajo ka, do që ta fus në librin e vet. Pra i kërkon që ai ta vizatoj atë me qëllim që në një farë mënyrë kjo është shpreha më e lartë e dashurisë, sepse e personifikon në këtë libër duke e kthyer në një simbol, pra duke u kthyer në një muz. Pra është një realitet që shumë prej nesh e kërkojnë pafundësisht faktin që këtë lloj dashurie sublime, të themi. Por që do të dëshmojmë të gjithë e gjejmë.
Libri është në treg, mund të gjeni gjithandej ku Peki jep gjithmonë freskin e vjeshtës. Me qemi tek vjeshta, përveç se librave shkollor, ka surprizat të tjera, sezon televiziv të ri themi ne nga ekrani, po është një sezon i ri edhe për shtëpi botuese. Po është edhe për ne, pa tjetër. Botimet që po gatuhen, po përgatiten, po përshen, shumë tituj të tjerë, do të vi Alberto Moravia me përkthimin tim, ose fundi mas dy vjetësh. Do merrem pak me veten, Ermal Peçi tha. Pastaj do të vi një autor grek, Karagat, Junkerman është titulli përkthyer nga Romeo Çollaku. Me surpriza edhe për Pekin. Do ketë shumë shumë gjëra të bukura edhe për Panairin pastaj kemi. Ose kemi edhe Panairin. Kemi ruajtur vjetën mban mend, ja erdhi prap tha po i tash. Po ai fluturoi viti dhe ne mbetemi dashamirës të shtëpisë botuese Pekin dhe botimeve të reja. Faleminderit, kam çan ti që na hap gjithmonë derën për të kam shumë çan. Faleminderit, ai.